Për mendimin tim, qasja e vaksinimit me detyrim është një qasje e gabuar, është një qasje e cila nuk ka vend në një shoqëri të lirë dhe një shoqëri që respekton të drejtat dhe zgjedhjet e gjithsekujt. Vaksina në këtë sidomos në moshën e zotërisë student dhe në moshën virusi është ka mundësia e virusit për të shkaktuar komplikacione, për të shkaktuar humbje jetë në këtë grup moshës jashtëzakonisht e ulët. Dhe në këto kushte jemi në situatën kur e drejta për të vaksinuar duhet i njihet pikërisht individit. Pra çdo kush vlerëson riskun personal, vlerëson informacionin që merr, aq më tepër që kemi të bëjmë me student, me një pjesë të shoqërisë e cila vlerësohet si më e afta për të gjykuar dhe më e aftë se shumë shtresa të tjera të popullsisë. Dhe mbi të gjitha ka alternativa. Për shembull, nëse një student vendos të mos ta kryej vaksinën, në Gjermani njihet e drejta që ky person të kryej testin çdo 2 ditë. Një test të cilin e blen në supermarket me 50 cent, e aplikon vetë dhe në rast se testi rezulton negativ, ky person vazhdon dhe kryen jetën akademike një lloj si gjithë të tjerët. Pra edhe qeveria shqiptare i ka të gjitha mundësitë që duke respektuar të drejtën e studentëve për të vaksinuar ose jo, të krijojë atyre mundësi alternative në raport me vaksinimin dhe të mos të detyrojë askënd për të nënshtruar procedurave caktuara mjekësore.